Edhe shoku i Gjojit që i cili është këtu e ka parë pikërisht këtë moment, të paktën na thuaj 2-3 gjëra se si ka ndodhur, çfarë ishte, ti e ke parë me sytë tu. Po ne ishim aty kur e gjithë kjo ndodhi, ne ishim në 21 këtu para rajonit 2 ku Gjoj po filmonte ngjarjet, krejt normal kur u filluan ta sulmonin, le të themin thonjza, punonjësit të policisë. Ku filluan ta tërhiqnin zvarr, do e filloi të bërtiste që jam gazetar, na ndan nga njëri tjetri, Gjoj se lan të nxirrte as bexh as diçka. Nga ana tjetër e ushtuan fort. Tentoi ta nxirrte bexhin edhe duke lan? Jo, po si po tërhiqej, po e mbërthenin domethën forcat e policisë. Ishin civil, s'mund të them asnjë domethën që të njoh ose diçka. Edhe në momentin që i treguam në kam edhe ideal tjetër këtu që më thotë direkt që i ka të reguar pamje nga celulari i ti që i thoshte është Gjoj Malësia gazetar. I ke thënë policisë? E gjithë situata ishte sepse fillun civilat arrestime dhe më pas ishte grupi me uniforma normal dhe po arrestoshin sepse ishin bërë ca djegi aty, biles Gjoj 2 minuta, 3 minuta më parë po filmonte live pjesën kur po dishin kazana dhe erdi zjarë fiksja më sakt. Dhe ndërkohë po fillonte arrestime tu dhe po transferdonte me telefon live. Edhe këtë problemin civila ishte thonë të hishni telefonë, gjithashtu mund shifët edhe qartë janë përgaloshin edhe makina tjera dhe këtë problemin ishte që edhe personave që ishin duke filmu me telefon nga makina kur po arrestoshin, ju shkoshin këtë gjamat e makina e thoshin fikni telefonat e tjerë. Gjoj në atë moment i tha jam gazetar, unë isha ngjit me Gjojn sepse i sola adaptorin për bateri dhe ju të regon të jam gazetar, në fillim e lam policat civila, më pas arrestun në uniform, edhe duke ju thonë që është gazetar, në gjerë bexhin e mbërthyne se lam, për ishte edhe grup tjetër që arrestun edhe u futën grup gjithë.